Fillimisht ju falenderoj për gjithë ju për mbështetjen në këtë protestë të 31 para godinës së krimit dhe korrupsionit. Para kësaj godine, ku flaka digjet jashtë, por kriminalet janë brenda. Ku qytetarët e ndershëm janë jashtë, por hajputët janë brenda. Kur ata të cilëve u është vjedhur prona janë jashtë, ata të cilëve janë në mërkëmbur, ata të cilët janë ofenduar, ata të cilët janë të diskredituar, janë të jashtë, ndërkohë ata, kriminalët e vërtet, të vitit 2024, vazhdojnë të mbyllen brenda godinës bashkisë, me këta zinxhir në dyert që ju shikoni, të mbrojtur nga policia e pushtetit. Zonja dhe zotrin, flakrën e protestës nuk e shuan dot askush përveç qytetarëve. Qytetarët e ndezën flakën e protestës dhe do të mbajnë atë të ndezur deri në dorëheqjen e lëndëlis, deri në dorëheqjen e qeveris dhe shkuar e zgjedhje tjera ndeshme me qeverisë teknike. Ta harrojnë këta që mbyllen të brenda me zinxhir, këta që çdo ditë shpenzojnë më shumë se 1 milion euro, jo për qytetarët, jo për familjet nevojë, jo për ndërtuar rrugë, jo për ndërtuar kopshtet çerdhe, jo për ndërtuar shkolla, jo për të sjell ujin në shtëpitë tona, jo për të qelpëruar Tiranën, por si ti vjedhin ato me inceneratorë që nuk ekzistojnë, me kompanitë e krijuara vetë siç ishte 5D-ja, me tjetërsime pronash të subjekteve private për të ndërtuar kullat në oligarkët. Zonja dhe zotrin, kjo flakë protestës dhe këtë pymizi duhet të shkoj të kata që janë përgjesit e vërtet. Na flitet për demokraci, na flitet për integrim. Cili është integrimi Shqipëris? Integrimi Shqipëris që sot nuk respekton kuvëndin e Shqipëris. Integrimi që sot nuk respektohen këshillat bashkjak. Integrimi cili është që ata që janë shkaktare dhe shpopullimit Shqipëris të shkojnë të negociojnë për 20 vite të ardhshme, akoma dhe më tepër zhytjen e Shqipërisë mirim. Ata që rritën taksat, ata që varfruan shqiptarët, ata që i lanë 46% të familjeve në varfëri, jo dhe vetëm jo. Ndaj të dashur miq, ta mbajmë të ndezur protestën popullore, ta mbajmë të ndezur rezistencën qytetare, sepse vetëm me rezistencë, ne mos bindje civile me çdo mjet demokratik, ne mund t'ja dalim në qëllimin tonë për bashkët, rikthimin e Shqipërisë në normalitet. Dhe kjo kryhet vetëm me qeverisje teknike, vetëm me dorëheqjen e Tiranës, vetëm me dorëheqjen e Londelis. Të rezistojnë dhe fitore, fitore dhe vetëm fitore. Përshëndetje të dërguar qytetarë, e patë sot gjithë se si Spiropali Plumgjokës kishte ndaluar të gjithë deputetët e opozitës me gardë me ekur për të hyrë dhe për të ngritur.